Një sondazh në Britaninë e Madhe i nxjerr konservatorët në pushtet të Rishi Sunak me rezultatin më të dobët në histori. Sondazhi me 15.000 të anketuar i publikuar nga Sunday Times parashikon që konservatorët të marrin 98 vende në parlament, ndërsa të majtët laboristët që janë në opozitë parashikohet të marrin një shumicë dërmuese prej 468 vendesh në parlament. Parashikohet se vetë kryeministri Rishi Sunak rrezikon të mos fitojë as në zonën e tij elektorale. Partia në pushtet për 14 vjet sipas analistëve është në një degradim të madh përpara zgjedhjeve të përgjithshme që pritet të zhvillohen në janar të vitit të ardhshëm. Sa ka ish në Britaninë e Madhe, më 2 maj të këtij viti do të mbahen zgjedhjet lokale, ku leadershipi i Sunak do të vihet në provë.